Vlerësimet e reja të regojnë se vetëm 8 persona posedojnë pasuri aqë sa edhe gjysme e popullësi së varë të botës. Derisa prej rritjes ekonomike përfitojnë vetëm më të pasurit, pjesat tjetër e shoqëris, veçanërish të varëfërit, vuajnë thuet në raportin e Oxfam, një konfederat në dërkomtare organizatave që meren me shdukje në varëfëris globale vetë mënyra se si janë ndërtuar ekonomi tona dhe parimet e këtyre ekonomive, në kanë shuar në këtë pike ekstreme të pa qëndrueshme dhe të pa drejt të kson Oxfam. Ekonomia jonë duhet të ndaloj shpërblimin e të pruar të atyre që janë shumë të pasur dhe të filloj të meret me të gjithë njërëzit thuet në raport. Si pas të njëtit për një ekonomi më humane, duhet të veri më përgjegjese dhe më vizionare, që punojnë në interesin e punëtorve dhe prodhuezve.